Aí está fechinho. Banonte në një shtëpi të vogël aty pranë dyqanit të Burnetit. Unë isha fëmijë dhe fëmijët nuk kishin punë me botën e burrave. Por ai ishte një burr i çuditshëm që kishim parë në ekranin magjik të kinemas. Aso kohë e vërtet, unë dhe shokët e mi nuk i dinim as emrin. Të gjithë kalamajt e lagjes e quhonin Selimi i filmit. Pasi e kishim parë në kineman e pallatit pionerëve kur luante Oshtim në Bregdet. E gjitha atje e ishte i keqi, në mburëshim atë. Kishim në lagje një artist. Ne sishim si të tjerët. Në lagje në fqinjë nuk ishte ndo një burë që të luante në film. Ne ishim më të pasur se ata. Ishim më të përkëdhelur nga fati se shihnim nga afër kujtim s'pa i vogli. Më 1974, ta tjetë e kështylla në kryet rrugicës, pash një makinë të kdera e shtëpisë kujtimit, që ngarkon të pak plaqka. Por, si ma mërë të mëndja se padashur, isha bërë dëshmitari filimit kalvarit artistit ma. Mendova se e i përshkon të të banon të diku tjetër, në një shtëpi më të madhe dhe dinjitoze, një shtëpi e denjë për një artist. Nuk e dija se e i pëjik të larkë Tiranës në një shtëpi pa adresë, pa miqë shokë, një shtëpi e mallkuar vuajtjesh. Kishin larguar një artist, një ish partizan, një shokun e tyre të luftës. Kujtim s'pa i vogli ishte vetëm 12 vjeç kur doli në mal me partizanë. Si mirat të tjerë në shpirtin e ti digjej ëndre madhe për një Shqipëri të lirë, dhe ende fëmija i ku malin. Së bashku me mbresat e mëdha të jetës partizane, një bronkit kronik i marë në mal do të shoqëronte gjithë jetën.